Tre shkollat të mbyllura në qarkun e Korçës në vitin e ri të sistemit arsimor para universitar. Nga ana tjetër, këtë vit shkollor janë 167 më pak nxënës në klasën e parë, se një vit më parë, ndërkohë që 6 klasa të para nuk janë çelur për këtë vit në gjithë qarkun. Një gjë e tillë është e pranuar dhe nga drejtoresha e drejtorisë rajonale të Korçës. Ju uroj një fillim të mbar të gjithë komponentëve të cilët kanë të bëjnë me sistemin arsimor. Në radhë të parë ju uroj shumë suksese të gjithë nxënësve të klasës së parë, të cilët ulën për herë të parë në bankat shkollore. Ju uroj suksese arsimit bazë dhe gjimnazit, në veçanti ju uroj shumë suksese maturantëve, të cilët kanë përpara një vit plot me sfida. Ju uroj shumë suksese kolegëve të mi, mësuesve, janë ata të cilët edukojnë një brezë, edukojnë të ardhmen e vendit tonë, dhe në veçanti tjetër uroj edhe prindrit, janë ata që na kanë besuar të ardhmen e familjes së tyre. Numri klasave të mbyllura në qarkun e Korçës e kemi 6, numri regjistrimeve këtë vit kemi një rënje. Kryetari i sindikatës së pavarë të arsimit në Malisht, Ardi Grymenji, ka bërë me dije se edhe viti shkollor numri i nxënësve ka rënë ndjeshëm dhe për këtë arsye shumë mësues rrezikojnë vendin e tyre të punës. Situata në shkollën e Malisht është në vazhdimësi me rënjet e numrit të nxënësve dhe kjo është problemi të vazhdueshme në numrin e mësuesve që janë të punësuar ose kërkojnë të punësojnë. Është një problem i vazhdueshëm në vite që me largimin e njerëzve ose probleme të ndryshme sociale kemi ulje të vazhdueshme, të përvitshme dhe rrezikim të vendeve të punës për të gjithë mësuesit. Situata nuk është as pak e mirë, që do të thotë, fëmijë janë shumë më pak dhe puna e mësuesve është çdo ditë edhe më shumë e rrezikuar. Në rreth 50 fëmijë me 70 është në shkollat e mëdhaja, ndërsa në shkollat e vogla është në një numër më të vogël, por imaginojmë që ka vajtur në një situatë të tillë që klasat po katandisen me nga 5, 7, 8 nxënës dhe kjo është problemi i madh. Këtë vit të ri arsimor do të ulen në bankat e shkollës 19776 nxënës të gjitha niveleve arsimore para universitare, ndërkohë që vetëm në klasën e parë janë 1526 nxënës.